Edhepse nuk zjodhi institucionet shëndetsore të Kosovës për realizimin e operacionit të ngushtimit të lukëthit, fotografia e sajtë që ndronë në muret e klinikës kirurgjike. Operacionit të ngushtimit të lukëthit në klinikën kirurgjike abdominale në QKUK bëhen sukses shumë dhe shpesh. Sa i përket shërbimit të operacionit të lukëthit, shëndetsia Kosovare e krynë me suksesin plot, me bindjet plotë dhe provoja jemi si ekspert, 90% e kirurga vdin me kry këtë procedur. Drejtori i klinikës lëvdohet se për këtë loj operacioni, Kosova që më mirë se shumë vendet të tjera. Operacioni që i krynë qendët rajonale, shpesh që shkojnë Turqi, unë jam drejtor dhe në regjistrin tem kam 8 tet rastet e tash që kam pas probleme post-operative, pasi e në këtë nga Turqia, jenë shtërit e unë në, në spita. Operacioni që presidentja e kreu në Turqi në këtë klinik realizohet falas. Tash është na e kemi një listë që kemi specifiku me veç për operacioni e luktit, në ngushtimit luktit që që quët. Për momentin, lista është 246. Pre ty dhe jenë eliminu dikun 8-9 raste, do të faktik është e cjetra është listë për i të do të i bje bini 160 po thuaj se shërbimet të ndjashme ofrojnë edhe në spitalet privatit të Kosovës. Realisht, në kone fundit, jëm jërëzakonisht ju jë marë me këtë patologi, edhe për neve nuk është ndoj problem. Kështu, ekzekutiv nuk është problem teknik, realisht në shëndecin e Kosovës mundet me u realizu kjo, kjo intervenim kirurgikë, edhe në spitalit private, kjo operacion është më i lirë në Kosovë se në rajon. Momentalisht mund e më ju thonë që operacionit tjilë, së përket kostos, në Kosovë është për tre fishin majt lirë së sot që realizohet në uh, rajonin për rrëth. Rajon për rrëth për lugarisë në Malzi, në Shqipëri, në Macedoni, në Sërbi. Trendi intervenimeve të tila është në rritje. Realisht uh, rritja nivelli të vëdijës rritja kërdejtës për uh, një dukje shumë sot më të mirë. Edhe uh, kjo normalisht bën edhe kërkesën që njerëzit të cilët jo në mbi peshë, faktikisht që me një intervenim të tilë kirurgjik të këthet me një peshë normale, e që për ne realisht përndimojmë shumë me këtë trajtim kirurgjik, Për këndër mundësive që të operuot në që Osmani zgjodhi që intervenimin të abesoj mjekëve në Turqi. Ndryshe, për më shumë se një muaj në Kosovë nuk ditë asgjët tjetër rrëth operimit të Osmanit, duke përfshirë këto se dhe sa gjatë që ndrojnë e trajtë mjekësor atje.